Po. A ti të na pak ma i qetë? Të na gjyrë tik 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 rrë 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 rrë. Hera e parë kjo sot, që dola me pi kafe, cigare, pa arsye që kum la. Mm. Qështu deshta me pi kafe sot? Ne. Ta shkoj hi n'ujë. Jo këtu, po mrena. Ku po n'ondër, sa ondër e kum pa. Ku po ondër që e në Big Brother, një banesë. Shumë e madhe. Edhe erdh njoni Big Brother të na me telefon. Me telefon? Që na fol prom për telefon, po. Okej. E harroj telefon. Që më thonë shumë. Më në telefonin është në dorë të e majtë edhe he, këtë kisha harru që e Big Brother. Okej. Edhe më thirrke një zon, hajde dhe të rrëfimeve, se së në gjonë isha dhomën në rrëfimeve. Mu shku, mu rrëfy. Në vonë banesë, kësë Jo, banesë, një banesë shumë e madhe. Okej. E njerëz tjerë, plot, full njerëz. Që a inshallah hajr. Banesa më e famshme në Shqipëri, se realisht është këtu shtëpia më e famshme. Banesa 30 vjeçare më.